Përshëndetje të gjithve, sot do të përgatisim së bashku disa pite të trasha, të cilat mund t'i përdorni si të dëshironi. Dash në vend të bukës, për t'i mbushur me perime, me qofte, me mishpule, për me çaj dhe djath në mëngjes, pra si të keni dëshirë. Unë në fund i kam shërbyer me pak gjalp sipër me erza, ndërsa një pjesë i ruajta për në darkë dhe i shërbyer me qofte dhe perime. Pasi të shikoni video, do kuptoni se sa kollaj përgatiten këto pite. Hapja tyre bëhet me duar dhe rezultati në fund është fantastik. Tani le të nisim me brumin. Për brumin e këtyre piteve, do të përdorim një filxhan kafeje me ujë të vakët dhe një filxhan kafeje me qumësht të ngrohtë. Ose mund të përdorni ose vetëm qumësht ose vetëm ujë të ngrohtë. Nuk prish punë fare. Në tas do shtojmë edhe rreth një lugë qelle me maja të freskët ose një lugë çaj maja pluhur të thatë. Shtojmë tek tasi edhe një lugë qelle sheqer për aktivizimin e majas. Do i trazojmë mirë majan me qumshtin dhe ujin dhe më pas tek tasi do shtojmë miellin. Në total do përdorim 5 filxhan me miell. Përdorni të njëjtin filxhan që kemi përdorur për matjen e qumshtit dhe të ujit. Shtojmë gjithashtu edhe krip si pas nevojës dhe më pas do formojmë brumin. Brumin po të doni e zini me makineri ose me duar. Me rëndësi është që në fund brumit të dali but dhe jo i fort. Në mënyrë që ta punojmë kollaj dhe hapjen e piteve ta bëjmë kollaj. Dua të ndalem pak tek emërtimi që unë i bëj piteve. Unë i quaj pite, kështu jemi mësuar në familje. Mi po sa herë që sjell video me pite, marr komente ku më pyesin se pse i quaj pite dhe jo pet. Të dashur miq, emërtimi i një gatimi nuk është me shumë rëndësi. Kjo pasi secili e njeh emrin e një recete në varësi të mënyrës dhe emërtimit që ka mësuar në familjen e vet. Edhe unë, nëse do të isha mësuar që t'i njeha me emrin pet, do i quaja në videot e mia pet. Por duke qenë se i njeh si pite, i quaj në video pite. Tani që e sqaruam edhe këtë pikë, edhe brumi është gati. E punojmë dhe pak në tavolinën e punës, duke hidhur pak fare vaj, dhe në total brumin e punojmë për rreth 2 minuta, ose edhe më shumë nëse keni dëshirë. Brumi në fund është shumë i butë dhe tani e mbështjellim me një qese kuzhine dhe e lëmë që të pushojë për 20-25 minuta. Pas 25 minutash, brumin do e ndajmë në kuleç mesatar. Me këto përmasa që unë ju dhash, ju dalin 6 kuleç mesatar. Ju japim me duar formë rumbullake dhe kuleçët i mbulojmë me një pecet dhe i lëmë që të pushojmë për 10 minuta në këtë mënyrë. Në mënyrë që ti kemi më kollaj kur ti hapim me duar. Pasi kuleçës kanë ardhur pak, tani do luajmë duar ter pasere me pak vaj dhe do të hapim pitet ose petët me duar si që shikoni dhe në video. Duke qenë se në këtë rast unë dua që të bëj pite të trasha, edhe petët i kam hapur me trashësi mesatare. Ju po të doni i hapni edhe më të trasha, ose edhe më të holla nga këto në video. Ndërkohë në zjarr vendosim një tigan dhe e lëmë që të nxehet në temperaturë pak më të lartë se mesatarja. Unë i pjek tek numri 8, me që soba ime i ka numrat deri tek numri 12. Do i hapim të gjitha pitet dhe kur pitet i mbarojmë, do i pjekim një nga një në tigan. Për pjekjen e piteve nuk ka nevojë të përdorim vaj ose gjalp. Mjafton që të keni një tigan që nuk ngjit dhe me atë piqen shumë mirë. Pasi tigani është ndjehur mirë, do hedhim në tigan piten e parë dhe do e lëmë të piqet në njërin krah derisa të shikoni që në pjesën sipër shfaqen disa fluska të vogla ajri dhe pitja nis që të fryhet pak. Dhe në këtë moment e kthejmë pite në anën tjetër.
E kthejmë dhe e rrotullojmë disa herë nga njëri krah në tjetrin, derisa do të shikoni që pitja shpjekur mirë nga të dyja krahët. Pra si që shikoni, pitja ka marrë një ngjyrë të kuqe të lehtë nga të dy krahët. Në këtë mënyrë, pitja piqet shumë mirë edhe brenda pasi nuk kemi duke pjekur në nxehtësi shumë të lartë. Përveç kësaj, pitet kanë maja dhe kjo bën që brumi të piqet mirë edhe në brendësi të piteve. Kështu do të veproj me të gjitha pitet derisa ti përfundojmë ato të gjitha. Nëse e patë edhe ju që pasi hapën pitet me duar, nuk i lam ato që të rrinë dhe të pushojnë, dhe këtë e bën pasi pitet do të pushojnë gjatë kohës që ne jemi duke pjekur pitet e tjera në tigan. Këto lloj pitesh mund t'i përdorni shumë mirë edhe për suflaqe në shtëpi, dalin shumë të mira. Në kanalin tim keni dhe video të tjera pitesh, edhe më të holla, por unë preferoj shumë pitet e trasha. Këto pite i keni ideale edhe për ndonjë piknik në natyrë, madje mund të përgatisni disa gjatë kohës që vendosni që t'i bëni, dhe ashtu të pjekura pasi t'i janë ftohur, i mbështillni me qese dhe i fusni në ngrirje në frigorifer. Dhe kur t'i doni, thjesht i nxirrni nga ngrirja disa orë më parë dhe lërini që të shkrijnë në ambient thome. Dhe më pas, thjesht i ngroni dhe i keni gati. Janë shumë të mira dhe të buta. Gjatë kohës që jeni duke i pjekur, pasi ishni nga tigani, i vendosni në një pjatë të cilën e mbuloni me një pecet dhe më pas me një qese kuzhine që të rrinë shumë të buta. Si që thash, unë në fund i kam lyer sipër me pak gjalp me erza, këtë mund ta bëni ose jo është në varësi të dëshirës suaj. Unë thjesht kam shkrir një ose dy lugë gjalp, dhe më pas gjalpit të shkrir, i kam hedhur pak hudhër të grimcuar fare, pak rigon dhe trumz dhe piper të zi, por nëse nuk doni, mos ja hidhni fare edhe erzat. Pra mund të lueni veç me gjalp në fund kur mbaroni. Unë ua garantoj që sido që ti bëni në çfarëdo mënyre, janë shumë të mira. Nëse u pëlqeu kjo recetë, mos hezitoni të jepni asaj një like, si të ta shpërndani atë me miqtë dhe familjarët tuaj, apo të lini komentet poshtë videos. Mbështetja juaj për mua dhe punën time është shumë e rëndësishme. Përveç se tregon një vlerësim për mua dhe punën që unë bëj, ndihmon edhe kanalin tim që të rritet. Prandaj çdo like apo koment që ju bëni e vlerësoj shumë. Nëse doni më shumë receta të reja, mund të abononi në kanalin tim dhe të shtypni zilin e vogël anash kanalit në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen video të reja. Unë ju falenderoj shumë që më ndoqët në videon e sotshme. Bashkë do të shihemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju beqatoft të gjithëve.